është puna e këtij zotërisë që quhet Refik Acnia, nëse nuk gaboj ose Kaçnia, do na shpjegoj dhe do na përcjell Andi Labuti. Mirëmëngjes edhe për zotin Refik. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes i Flavio dhe Ola. Si jeni? Jemi shumë mirë, po na tregoj ç'po ndodh me zotin Refik. Atëherë po, në fakt ne vendodhemi ke zona ishte 11-orit të rruga Ylber Blybashi dhe zotë Refik ka një denoncim që e shqetson për vitesh. Atëherë zotë Refik, lutem në shpjegoni shqetësimin që i keni për vitesh. Mirëmëngjes, si e kaloni? Unë qëmë Refik Acnia, banoj të kë rruga Ylber Blybashi. Kam qysh në vitin 98 që jam të kjo banes ku jam dhe sot e kësha dite. Okay. Këtu është gjysë metri largë banesës tim është një garaj, i cili është jashtë do kushit teknik, urbanistik dhe ligjor. Garaj, kemi bërë... Qa për masa shka kjo garajdi? Kaj garaj është diçka ke 38 metra. Okay. 38 metra katror. E kuptoj, e kuptoj. I ndërtuar abuzivisht? Po, pa tjetër, është mes të në apsir publike, mes dy palatëve, dy kaqe që jemi neve. Dhe që nga 98, dhe deri më sot, unë s'kam lënë zyrë qeverie, bashkije, me fjalë isë policia në detimoj që ka që mërë para, ose i këmë tëja që sot. Po. Dhe nga askush nuk kam marrë zgjidhje. Ky që ka bërë këtë garajt, është me letra falso, askush nuk me mundimi të verifikoj, askush nuk me mundimi të shikoj, shpjej me këtë dalë jashtë funksionin nga lakështia që kryon kjo garajt. Fëmijët mi janë, dhe se janë rritu me fjalë më shumë i marë në për spitalin nga lakështira. Kam frikë ta, si me thonë, ta përdor këtë dhomë, sepse edhe dritat i nesë me sigletë. Ambienti ku ju ndodhe një aktualisë, zotri, është shtëpia juaj, është një nga dhomat e shpisur? Po, shtëpia ime. Po, shtëpia ime. Kjo ndërtesë që jemi këtu konkretisht është ndërtuar në vitin 70. Okej. Me fjalë, garajë ndërtuar në basë ndërtesës. Po, sigurisht. Me gjithat e asë kush nuk do t'ja di. Si u ka ndonë asë një përgjithja, asë bashkia, asë një? Ore, në bashkia saj që i bëjmë ankesë, edhe nda si bandorë, nda që unë vetëm, kanë të vetëm një përgjithje që nuk ka punime në procesë. Ishte edhe një përgjigje tjetër nga bashkia që thotë nuk ja kemi shitur neve? Po, s'ky pretendon, i zoti Graçi pretendon që sikur ka bler tokë nga bashkia. Mi po unë ka marrë përgjigje nga bashkia dhe në 2003-shin edhe në 2014-ën, ku cilëson që bashkia nuk ka shitur tokë këti personi. Me gjitha te, askush nuk me mundimi që ti verifikoj të leta që i nxjera sikur i ka të sakta. Sa largë... Sa është distanca e lejushme? Distanca e lejushme duhet jetë 5 metra nga ndërtim në ndërtim, dhe çdo katë që ngrehet duhet nga 1 metër, pakte me ligjë. Sa është lakështira, ajo më falë, ndjes, distanca aktuale? Distanca aktuale është 66, vjen 25, vjen 50 e ca, sepse vjen duke ardhe duke, si me fjolë nga gjatësia e garajit, vjen duke afrua akoma më tepraj. Me centimetre gjithmonë, 66 centimetre, 65, kam dhe 29 dhe 25, nga ana jugore. Sepse këto janë të gjitha, të më falësh janë të gjitha që...